Përshëndetje miqtë të emisionit, ju flet Prishtina dhe mirë se po takohemi. Sot kemi të ftuar në emision në kryetarin e komunës së Prishtinës, zotri Shpend Ahmeti, me të cilën do të flasim për situatën pandemike të krijuar në komunën e Prishtinës dhe çfarë mund të bëj komuna që të dalin në ndihmë qytetarëve të prekur nga pandemia. Flasim për anën ekonomike, po ashtu kemi përgatitur edhe kronika tjera të cilat mund t'i kuptoni përmes titujve kryesor. Kultivuesit e patates po ankohen se kjo kulturë bujqësore u ka mbetur pa shit për shkak të mbylljes së tregjeve, për shkak të pandemisë. Në Ministrinë e Bujqësisë po thonë se do u gjej vend e mundësi për të shitur patatet. Vendosjen e tunelit dezinfektues në oborrin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në kryeqytet, qytetarët po e shohin si veprim të mirë të komunës së Prishtinës, ndërsa kjo e fundit po thotë se në rast nevoje do të blejë edhe një tjetër me që nuk kushton shtrenjtë. Çiftet e reja nuk po bëjnë kurorëzime në komunë për shkak të pandemisë, ndonëse kjo institucion ka bërë të mundur kurorëzimet pa mysafir, derisa njofton se nuk mund të ketë terminat të reja derisa të kaloj pandemia. Komuna e Prishtinës do të ndaj 10 milion euro për të dalë në ndihmë personave të prekur ekonomikisht nga pandemia, 1600 familjeve me asistencë sociale dhe bizneseve të ndryshme private e publike. I pari i Prishtinës Shpend Ahmeti po ashtu kërkojnë ndihmë nga qeveria për komunën pasi janë reduktuar në mas të madhe të hyrat në komunë. Çifte janë kurorëzuar këtë vit, do të thot nga janari deri në prill. Përsa është reduktuar numri i kurorëzimeve në komunë dhe si ka vendosur komuna e Prishtinës të veprojë për çiftet që duan të kurorëzohen si vjet, por që u zhdashur të shtyhen për shkak të situatës pandemike. Kuptojmë nga kronika përgatitur nga kolegja ime Rejhane Selimi. Befasi nuk pati as të premte në 17 prillit. Këtë dit, kërkush nuk erdi në këtë sal të zyrtarizoj martesën. Deri para pandemis, këtu bëheshin rreth 20 kurorëzime në javë. Ceremonit kryeshin të hënave, të mërkurave dhe të premteve. Dita e premte është një dit kur në komunën e Prishtinës ndodhin vjetra kurorëzime, por sot nuk ka asnjë të tillë, shkak i pandemisë koronavirusit. Gjendje e tillë do të vazhdoj të mbretrojë në komunën e Prishtinës përkatësisht në sektorin e kurorëzimeve deri në përmirësimin e situatës. Në fakt, ardhja dhe kryerja e ceremonive në sallën e kurorëzimeve nuk është krejtësisht e ndaluar dhe kushdo mund të vijë. Të gjitha ata që më herët kanë caktuar një datë e cila rastisë të jetë gjatë këtyre kohëve të pandemisë, kanë të drejtë të zyrtarizojnë martesën, por duke respektuar masat ndaj COVID-19. Për këtë është kujdesur edhe komuna që u ka kërkuar palëve të mos marrin me vete mysafir. Do të më falenderoj edhe palëve, cilat nuk kanë ardhur numër të madh, përveç çiftit edhe dy dëshmitarëve asnjëherë s'kanë ardhur numër më të madh. Nuk janë zhvillu ceremonici kur herave të kalume, ligji dhe më thonë është ledzu në spërtel, në distancë, si që është caktu edhe nga Ministria Shëndetësisë, po ashtu edhe qifti ka mojtë distancën edhe dëshmitarë kanë mojtë distancën. Shumica e kërkesave të reja për kurorëzim nuk janë marë parasysh, pikërisht për shkak të situatës së shkaktuar nga koronavirusi. Para disa ditësh kemi pas një kurorëzim, bile kemi pas edhe kërkesa për kurorëzim, sepse ka kërkesa që ndodhin të kurorëzime që ndodhin edhe pak që duhen kryer për hatër, për kushte që mund të ndodhin gjatë jetës, ne nuk kemi lejuar kurorëzime të reja. Për arsye të ruajtjes së shëndetit të qytetarëve tanë. Por janë disa kërkesa që nuk do të refuzohen. Morëm terminet të reja veç në rastit urgjente. Edhe pse mund të themi se janë shumë të pata, si që dim kurorëzimet përgjithsisht janë dëshirën një shifti për të kurorëzu dashurinë e tyre,
Kështu që janë raste të rralla kur ndodh një kuror për shkak të urgjencave, qofshin ato shëndetësore apo çfarëdo lloji qofshin. Fluksi më i madh i kurorëzimeve në komunë është gjatë verës. Ata që shpresojnë të kryejnë këtë ceremoni gjatë kësaj stine, mund vetëm të shpresojnë që virusi të eliminohet. Komuna bën të ditur se termine për raste të reja nuk do të ketë deri në përmirësimin e situatës. Komuna e Prishtinës javën e kaluar ka vendosur një tunel dezinfektues afër qendrës kryesore të mjekësisë familjare në kryeqytet. Por përmes kronikës të Agan Hajdar Hoxha do të mësojmë nëse do të vendosen edhe tunele tjera nëpër kryeqytet. Hyrja në këtë tunel zgjat pak sekonda. E për kaq pak kohë, kushdo që kalon në për të del më i sigur të paktën në një aspekt. Personit që hynë në për tunelin e vendosur në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, dezinfektohet. Mundësit për ta bërë këtë gjë kanë të gjithë. Tuneli dezinfektuos i vendosur tek qendra kryesore mjekësisë familjare në Prishtinë funksionimin e ka mjaftë të thjeshtë. Kresh ka duhet të bëjmë, para se të hymë në të është që ta prekim një buton dhe më pas hymë në të. Ky projekt është investimi komunës e Prishtinës nga ku premtohet se do të ketë tunele edhe në pjesë tjera të kryeqytetit. Ky tunel dezinfektues është tunel i cili është marrë nga komuna e Prishtinës dhe i cili buxheti toni ka kushtuar rreth 6000 euro. Një tunel të ngjashme në të ardhmen, varësisht prej zhvillimit situatës, ka mundësi që ta kemi edhe ne afër komunës së Prishtinës ose në ndonjë lokacion eventualisht ku ka numër më të madh të qytetarëve të cilët gravitojnë. Qytetarët e panë si diçka të mirë këtë tunel dezinfektues. Me thënë të vërtetën, në momentin që pash më la shumë përshtypje, po edhe ma mërmenja që shumë e arsyeshme, sidomos për këtë kohë në cilën jemi tash, në këtë krizën e virusit që po quajnë. Është po shumë e qëllume dhe mendoj që do të pas akoma më shumë. Tuneli që kushtoi rreth 6000 euro u bë pas konsultimeve me ekspertë të fushës ndërsa u prodhua nga një firmë në Prishtinë e cila garantoi se shfrytëzimi i tij është i sigurt në çdo aspekt. Jemi bazu në një produkt existent që është në Turqi. Sistemi jonë është pak më i avancuar dhe materialet janë pak më të qëndrueshme se i aty në Kinë për shkak se na jemi të përdor konstruksion metalik i cili nuk ndryshket. Disa për preparateve që janë është aqua, ka sodium salicilit, ka EDTA, ka alkohol, ka kapanox, të damshme nuk janë për likurën, në rrasë të rralla mujnë me shkaktu irritimet likurës, po a janë dohë dhishë nëse ti hinë për shambull dezinfektuar disa herë. U tha se modelet e reja të tuneleve të këtij do të jenë më të lirë, por edhe më të mirë. Tani, përmes kronikës tjetër, do të mësojmë se sa janë afektuar dhe si bujqit e komunës së Prishtinës nga këto masat e repta të cilat i ka vendosur qeveria në mënyrë që të parandaloj për hapjen e koronavirusit. Patatet i mbetën në obor pasi nuk ka kutishes. Muarem Sinani po ankohet se shteti i bëri dëm kur vendosi të mbyll tregjet si mas për ta parandaluar sëmundjen COVID-19. Poste patatet, bujku nga Barileva Prishtinës po thot se i shkoj huqë edhe investimi që bëri kur mbolli sallatë të gjelbër.
ka mundësi 100% mi gjuhe ma përpara se mishi. Se me dalë s'po munën. Ankesa kanë edhe bujqit tjerë të komunës e Prishtinës që i kërkojnë komunës dhe qeverisë të bëjnë diçka për ta. Por zote, ne zdi qa bëjmë. Por shemë patatja edhe 2 javë ditë ma shumë nuk qinë. Se zbutët, prishët edhe duhet me gjuhë. Duhet me gjuhë. Ta qeveria duhet me marrë vendim. Ja më nga dhone dokument, më nga pajis me dokument, me qitë nga me në treg, me shqit. Me nga 2 javë ditë që s'munë me shqit, duhet me gjuhë. Jo se, ta e din, duhet me kompenzu kitë ma. I hëllo, këj kolega, dykom një 50 tona, edhe ne kom atje një 3-40 tona, ka dhe tjerë në lojgja të, ka njëri që i ka dhe 80 tona halo parshit, një vloj i ka, edhe një 20 tona i ka. Një sindikalist që mbron interesat e bujqeve thot se për këtë kategori nuk është menduar seriozisht kur e as tash në këtë kohë pandemie. E ka 2 muaj më tepër që kemi bërë një kërkesë me shkrim të ministrit për bashkëpunim me Federatën Sindikale të Bujqeve dhe ata nuk na kanë kryer ende përgjigjen. Unë sot kam kontaktuar me zëvendës ministrin e bujqësisë dhe kam paraqitur edhe shqetësimet tona për masat e reja. A i ka një propozim se si mund të bëhet diçka tashti kur kriza është duke u thelluar. Të bëhet një verifikim ose të bëhet një thirrje për aplikim të atyre të cilët kanë pësue dame dhe të kompenzohen këta bëjqë se me të vërtet një numër i madhe tyne është i dëmtuar. Ministri Bujqësis Besjan Mustafa tha se është duke munduar të bëjë një zgjidhje për këta bujqë dhe se po përpiqet të gjej blerës për prodhimet e tyre. Pas mbylljes së tregjeve për shkak të situatës emergjente, fermerët janë ballafaquar me sfidën se ku të i shesin ato. Janë kontakt të vazhdueshëm me rrjetet e marketeve për t'i ofruar zgjidhje këtyre fermerëve. Deri më tani, janë përgjigjur pozitivisht rrjetet si Meridian Express, Viva Fresh Store, dhe Interex, të cilët po përkrahin fermerët tonë që prodhojnë ushqim nga toka jonë për familje tonë. Mustafa u bëri thirrje bujqeve të mos demoralizohen, por të vazhdojnë të punojnë pasi shteti do t'i përkrahë vazhdimisht. Ashtu si që ju njëftova në fillim, sot do të flasim me kryetarin e komunës së Prishtinës, zotrin Shpend Ahmeti, për me Skype. Kryetar, të kemi në linje, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, kryetar, besoj që ke mujtë me dalë më gjesë dhe me pasë, cila është situata në Prishtinë tash që janë vendosë këto masat e reja. Qëfar ke vrejtë? Ke vrejtë makina, qytetarët, sa po mundet mu ambientu krej qytetasit me këto masat e reja, pavarësisht që janë gogja trepta? Po ka qenë njerë një konfuzion me ato shifrën e para fundit të numrit të letër njëftime. Kemi pas shumë thirje telefonike, jashtë zakonisht shumë e-maila në ato që i kemi vendosë për mu lajmëru qytetarët për çka do që ka të bëjmë me COVID. Dhe ditën e parë, do me thonë, kemi vrejt që ka pas jashtë zakonisht numër të vogël të qytetarëve në rrugë, pra edhe shumë pak makina, dhe si duket e ka pas efektin e vetë, ndoshta për shkak të mos kuptimit, ndoshta edhe për shkak të natyrisht disiplinës të cilën qytetarët e Prishtinës e kanë, po e them ju kanë përmbajt në mos të madhe. Ne e kemi mbajt numrin, kisha me thonë, kontrol, kemi pas një ditë shumë të keqe, të rrezikshme, të shtunën e kaluar, por besoj që tashmë vesh kemi arrit me kufizu, por kjo nuk është arsye për relaksim, prandaj, unë mendoj që është shumë mirë që nuk kemi pas dalje të madhe këtë ditë, edhe për shkak të, kisha me thonë, një politike pak sa të komplikuar. Kryetar, të lutem, a mund të na thuash, e përmend edhe një herë një linjë telefonike me cilën qytetarët kanë thirrë në komunë për shumë kërkesat e tyre, ankesat që i kanë pas. Na thuan edhe një herë për këtë linjën telefonike për gjithë qytetarët që duan të dinë se për çka shërben? Po ne e kemi pas që qytetarët në përjetës sociale të ndryshme po pyesin se për gjona të ndryshme
juve shprej për ato se kur mund të dalin për çështjet e emergjencave, thirrën shumë për ndihmë ekonomike dhe ndihmë sociale, sepse është e vërtetë që ne kemi familjet në asistencë sociale, por në të njëjtën kohë duhet të potencojmë që tashmë nuk është problemi apo nuk është çështja sociale vetëm ta ata, do të kemi shumë njerëz të cilët në fakt tashmë bëhen raste sociale për shkak se ose kanë humbë vendin e punës ose nuk kanë marrë pagë. Ne për këtë arsye kemi vendosur një linjë telefonike 038-245-666, si dhe email adresën e cila është shtabi.pr@rksviz.gov.net. Momentin që e kam publiku në rrjetet sociale se është ky telefon për të thirrë, brenda një ore kanë qenë dinur e thë, kisha me thonë, gati se 600 e-maila dhe ka pas qindra telefonata dhe u pa me njëherë që kemi nevoj për me vendos gati se si një call center, po e them, ku janë angazhuar asamblestët e ndryshëm si vullnetar dhe po përgjigjen në telefonata. Tash ka telefonata prej atyre më banale, më të thjeshta në aspektin që po mbyrë me shku dhe në market akon drejta jo, dherit e ato të cilat janë emergjenca mjekësore, çështje të cilat do me thonë ne nuk mund t'i dim, punëtor në një komun, pastaj e ka prindin në një komun tjetër, ka me prind të sëmur të cilat duhet të televizin, e dherit e pytjet e ndryshme se jetoj në afërsi të njëni që është infektu, a infektona në qëse dalë, pra është e qartë që qytetari ka nevoj për instruksione, ndim, dhe ne jemi këtu për qytetari. Komuna është pronë e Prishtinës, prandaj të gjithë ju që keni pyetje, në që se keni problem shëndetësor do t'ju ndihmojmë, në që se keni problem e furnizim do t'ju ndihmojmë, në që se keni nevoj për pako higjienike apo ushqimore do t'ju ndihmojmë, në që se keni nevoj veç të pytni do t'ju ndihmojmë, i parë shumë pyetje për qena, guxojnë me shëtit ajo, ende se kemi bërë shërbim me shëtit qenin, por besoj se do t'i bëjmë dhe do t'i bëjmë zhjithë edhe për këtë punë. Kryetar, kam dy pyetje, para funksionon 24 orë kjo qendra e thirrjeve, apo është me orar të caktuar? Dhe pyetja e dytë, i përmendin ndihma, tani nëse mund të na thuani, ju lutem, se çfarë mund të ndihmojë qytetarëve edhe komuna e Prishtinës ekonomikisht, me qenë se dhe ju e theksuat vetë që tashti për shkak të pandemisë ka shumë qytetarë që janë afektuar, sidomos ata që punojnë në sektorin privat, kanë mbetur pa paga dhe ato 170 euro të premtuara nga qeveria, tashti kurdo që do të fillojnë të shpërndajnë, nuk e di, çfarë mund të këtu komuna e Prishtinës me aq buxhet sa e ka, tash sidomos që është i limituar tash. Ky numër që cilën e potencova funksionon deri në 22-30 vjet, për shkak se ajo është orari i fundit kur qytetarët mund të dalin. Megjithatë edhe më vonë ne ju e dini se kemi numra që janë 24 orë. Qendra e thirrjeve jonja 0800-222-33 funksionon 24 orë. Gjithmonë kemi dikënd aty. Po funksionojmë shumë mirë edhe me policinë edhe me urgjensën, pra çfarëdo që ka nevojë si emergjencë, i thirrni të gjitha ato numra të cilat i keni edhe zakonisht. 994 që është për emergjencë shëndetësore, 0800-222-33 për çfarëdo problemi, kanalizim rrugë në komunë të Prishtinës, dhe keni këtë numrin për Covid që është 038-245-666. Sa i përket intervenimit ekonomik, unë i kisha ndarë në dy llojet e intervenimeve. Pra, sepse intervenimet janë socioekonomike. E para është sociale për shkak se duam të ndihmojmë ata që janë në nevojë. Pra, po i marrin ato të premtuara 170 euro apo sido që janë, ne e kemi të gatshme pakon higjienike tashmë. Pra, i ndihmojmë të gjithë atyre që kanë nevojë me detergjent, me sapuna, me kaladont, me toalet letër, me sanet më bazike higjienike. Dhe prej kësaj jave, besoj që ka fundi javës, fillojmë me pakot ushqimore standarde të komunës së Prishtinës, të cilat përfshin 25 kg miell, vaj, sheqer, çaj, gjana të tilla bazike, të cilat ti ndihmojnë që qytetarët të cilët me të vërtet janë në gjendje në vend ta te i kalojnë
këtë. Nuk ka ndonjë, e kemi një proces të verifikimit të thjesht, pra nuk duhesh me qenë në asistencë sociale, vetëm duhet ta dëshmosh disi se je i prekur nga virusi në mënyrë që mos të kemi kesh përdorime. Sa i përket ekonomisë, intervenimet janë prej lirimit të taksave e deri te një program i granteve të cilin ne tashmë e kemi gati, por neve na duhet një aprovim nga Kuvendi i Republikës Kosovës sepse është dallim apo ndryshim i kategorisë buxhetore. Ne duhet, unë mendoj se ne i kemi 10 milion euro për këtë punë, unë mendoj se ne mund t'i gjejmë 10 milion euro, si komunë, pra nuk po kërkojmë para prej nivellit qendror, por se mendojmë që duhet tani të gjitha institucionet, edhe të nivellit qendror, edhe të nivellit lokal, që të shtim pare në ekonomi, sepse do të kemi probleme të jashtë zakonshme në qofë se nuk e bëjmë këtë qështje tani. Ne i kemi liru gastronomin dhe gjitha ta që paguajnë taksa për shfrytëzim të hapsirës, pra terasa, të cilat dikush mund të thotë që ndoshta është pak, por gastronomia për neve është shumë e rëndësishme si komun, për shkak se funson mira njerëz në Prishtinë. Dhe ato janë mbyllë, do me thonë, përves një lloj të delivery të cilën e kemi një sektor të posaçëm që është ato pizza, restoranet nuk mund të bëjnë qarkullimin e njëjtë që e kam pas kur është e hapur gjithçka, dhe ne po i lirojmë një vetë nga pagesa, por po ashtu do të japim mundësinë që të aplikojnë në këtë programin e granteve. Ne kemi përgatit aplikacionin, e qëtë numrin e biznesit, me njëherë të hiqen donat prej ATK-s, duhesh me dëshmu që je në kodin, apo e ke kodin e biznesit që është indaluar, ose të dëshmosh se në mënyrë indirekte ke humb para. Nuk kemi çka presim, nuk do të presim fundin në mënyrë që të startojmë me këto çështje, sepse si e potencova dhe më herët, ne i kemi 1600 familje në asistencë sociale në Komunë Prishtinës, nuk duam që ky numër të dyfishohet apo trefishohet në vitin e ardhshëm. Kryetar, e tha që në fakt tregua që janë 10 milion euro, javën e kaluar ka qenë një mbledhje në Kuvendin Komunal të Prishtinës, mbledhje e jashtëzakonshme, është aprovuar pakoja e parë për ndihmë, janë përfshirë edhe ndërmarrjet publike. Kryetara, mundesh lutem na tregosh për ndërmarrjet publike? Janë dy që janë afektuar shumë, stacioni autobuseve dhe trafiku urban, meqense është ndaluar çarkullimi i autobuseve. Komuna javën e kaluar i ka dhënë 80.000 euro, nëse nuk e gaboj, për trafikun urban, për pagat të punëtorëve, po çka do ndodhë edhe me stacionin e autobuseve, ndoshta ju e dini që, në fakt e dini që ka mjaft punëtorë dhe pastaj sa ka filluar ti marë këmbët e veta trafiku urban. Çfarë mund bëj? Mund ketë prap një ndim ekonomike për trafikun urban, me qënë se edhe autobuset ata duhet t'i paguajnë, tash më kredin në fakt që e kanë marë. Shini, çdo gjë është tash në funksion të Covidit në aspektin shëndetësor dhe ekonomik. Nuk mendoj se duhet të kemi prioritete tjera, s'paku ju në muajt e ardhshëm, e ndoshta edhe deri në fund të vitit. Kështu që e para është që ne, sa i përket ndërmarrjeve publike, i kemi të gjitha në funksion, ato janë pjesë e Komunës së Prishtinës. Dhe si të tilla nuk guxojmë t'i lëmë që të pësojmë në një mënyrë apo tjetërën. Tash e kemi ndërmarrjen publike banesore, e cila realisht ka qenë tepër e domosdoshme në këtë fazë dhe ka bërë një punë të shkëlqyeshme, tash po fillojmë edhe me gropa me ta, dhe une i kam kërku atyne që t'i lirojnë nga qiroja, për shembull krejt ata që janë qiramarës. Pra, gjitha bizneset që kanë lokal të ndërmarrja publike banesore, do të lirohen nga pjesa e qiras që nuk është e mbuluar nga qeveria, që është ajo deri në 50%. Pra, për deri sa zgjat kjo ndalje, nuk ka nevoj të paguaj. Njëjtë si kurse edhe me palatin e rinis, ne ja kemi nda atë 3 milion e gjysë më dikun për të paguat të borgjin dënimin e gjykatës, cila nuk është pagu krejtë, sepse janë disa që është në gjykatë sa i përket kamatave, dhe janë në gjendje të mirë financiare, kam pas profit 400.000 euro në vitin 2019, edhe atyne, çdo lokal që ka në palatin e rinis, lokal nuk do të lirohet nga qiroja për pjesën që nuk e mbulon qeveria. Mendoj që është ndihmë e madhe për 100 e sa biznese që janë në njërën, 200 biznese në tjetërën, ndërsa sa i përket atyre që kanë vështirësi, është stacioni autobusëve, i cili është ndërprerë totalisht, atyre do t'ja u paguim pagat, ajo është 80.000 euro, që do me thonë, është për stacionin autobusëve, ndërmarja tjetër që është prekë,
është horticultura, për shkak se ata përveç që marrin para nga komuna, ata marrin parave nga laura në Gërmi, nga rampa, dikon 200 lira në vjet, dhe prej tregut të makinave që është do të djeli, atë humbjen nga ato dy pika do t'ja mbulojmë horticulturës. E kemi trafikun urban, cilin duhet të mendojmë për paga, për këstin e kredis për bergjin, dhe po ashtu duhet të mendojmë edhe për borgjin që e ka ndaj administratës statimore, varsisht se çka ka nevojë, pra do të intervenojmë. Kemi paguar pagat, apo do të paguajmë këto ditë deri sa të zbatuhet vendimi i çdo qerdhe në bebaz në komunitet të çdo edukatore që mos t'i lëmë aty. Janë liru të gjithë prindërit nga pagesat e qerdhe publike, 50 euro, naturisht ata që janë në qerdhe në bebaz në komunitet nuk paguajnë, sepse nuk po e dërgojnë fëmijën në qerdhe, dhe të gjitha këto unë bështetën një zëri nga kuvendi komunal. Une me të vërtet i përgëzoj, mendoj se komuna e Prishtinës është shembull për unitet politik në kohë të krizës. Pat komente, i morëm parasysh komentet, do t'i morëm parasysh sugjerimet, të gjithë do t'jem pjesë e kësaj betaje, edhe asambleistët e partive tjera po ndihmojnë, po ofrojnë ndihmën, dhe atëtu pa që pas diskutimeve nuk pat asnjë vot kundër, dhe këtë e quajtëm Pako Prishtina ne, sepse nuk e dim se çka na pret, mund shumë shpejt të kalojmë edhe në pakun e dytë. Kryetar, e tha që do ndihmoni ndërmarjeve, në fakt janë darë para për ndihmë ndërmarjeve, pastaj edhe keni liruar nga pagesa shumë kategori, bizneset private, po komuna me të ardhura, me të hyra, si po qëndronë në këta muajt e pandemi, se besoj që është afektuar, një pjesë mirë e konsiderueshme të hyrave vijnë nga pagesa që e bëjnë qytetarët kur aplikojnë për leje ndërtimi, pastaj janë tatimi, tashti i kemi në komunë edhe mbeturinat. Kryetari, si qëndron komuna, se edhe komuna besoj që do të afektohet nga pandemia, me pa tjetër me qënë se qytetarët nuk është se kanë para për t'i paguar, e flasim detyrimet që i kanë. Duhet pa tjetër t'i paguar, por tani më veç e presim krizën, si që është paralajmëruar. Buxheti komunës së Prishtinës, do me thonë qytetarët do të kuptojnë, sepse shumë shpesh edhe njerëzit në përgjësi edhe për nivelin qëndror nuk e kuptojnë që buxheti i ka dy pjesë, i ka shpenzimet dhe i ka të hyrat. Na zakonisht fokusohemi në shpenzime, pra themi i kemi kaq para buxhet. Nuk i kemi, ato pare do të me i mbledhë, pra ajo është planifikim, por nuk është realizim. Në mënyrë që të shpenzojmë, do të mbledhen hyra. Dhe edhe niveli qendror edhe niveli lokal, unë e parashoj që do të kemi jashtëzakonisht shumë probleme, po saqërisht në qoftë se nuk intervenohet në ekonomi, pra sepse janë ato bizneset të cilat paguajnë taksa tek ne. Dhe unë mendoj se do të afektohemi jashtëzakonisht shumë, për shkak se një pjesë të buxhetit e marrim nga niveli qendror, cili po ashtu nuk është e sigurt se do të ketë të gjitha hyrat që nevojiten, jo nuk është e sigurt, por gati se është fakt që nuk do të jetë të hyra si pas planifikimit, dhe pjesën tjetër e kemi prej të hyrave tona, që janë dikon rreth gati se 30 milion euro, të cilat janë lejet e ndërtimit, që ka fillu mirë, prej 10 milion euro të planifikume, ne si vjeti kemi mbjede dikon rreth 2 milion e gjysë, që që ka qenë mirë duke shku, por tashmë nuk po i marim këstet, sepse ja u kemi shty këstet kompanire, sepse duke ndërtu ato shesin banesa dhe ashtu e paguajnë këste, me qënë se nuk kanë mundësi, ato nuk e paguajnë sa zgjatë krisa, ne kemi kërku nga qeveria që ta lejoj ndërtimin në komuna gjithka, sepse ka qenë ndaluar me këtë vendimin e fundit, me idenë që të qarkullojnë dhe shofim se mos në afektojnë shumë. E dyta është tatimin në pronë, të cilin po ashtu e kemi mbledhë, por në të njëjtën kohë nuk është i njëjtë mbledhja sikur se që ka qenë më herë. Faturimi i bërllogut është çështje po ashtu e njëjtë, sepse edhe ajo paguhet në komunë. Ne e paguajmë pastrimin si shërbim, por i mbledhim faturat, edhe aty ka rënje dhe presim që të ketë rënje edhe më shumë. Pra, të gjitha këto afektohen, nuk do t'i kemi parat që kemi menduar se do t'i kemi, do t'i kthejmë të gjitha ato para që i kemi në të mirën e qytetarëve në mënyrë që ta stimulojmë, por po e them, në që se ka një dit njët kur i kemi bo thirje me pas unitet politik, është kjo,
duhet të ulen subjektet politike në kuvend, të merren vesh për një pako ekonomike e cila nuk është 170 milion euro, po shkon ndoshta edhe gati sa gjysma e buxhetit. Pra ne duhet mendojmë sepse nuk do të kemi as parate buxhetit nëse kursejmë tash, nëse strukemi, nëse tkuremi, nëse përlohemi, nuk po e kuptojnë se s'ka nevojë as për parti politike nëse do ta kemi krizën ekonomike të cilën na pret në mungesë të reagimit shpejt. Kryetar e treguat që në fakt komuna do të jetë në krizë, jo vetëm Prishtinës, por nështë atë gjitha do të preken. A mund të na thuash se çfarë do të bëhet me projektet, me qënë se paratët destinuara, ju e përmendët që janë 10 milion euro tashti që do udalin në ndim qytetarve, bizneseve. Çfarë do të kemi këtë vit, me qënë se ende nuk dihet sa do zgjas pandemia, që të shpresojmë që nuk do zgjas shumë, të kryet shpejt. Çfarë mund të bëj komuna? Se kemi parë që në disa rrugë në kryeqytet tashmë kanë filluar të punohet, në fakt janë duke u mbyllur gropat, meqense nuk ka qarkullim, besoj që është më lehtë. Çka mund të realizohet tani, meqense e përmenda edhe më herë në këtë kohë pandemie? Në vendimin e qeverisë të martën ishin të ndaluar edhe ndërtimi rrugëve dhe kanalizimeve dhe projekteve kapitale. Menoj se kjo ishte gabim dhe me një herë për mes asociacionit kam kërkuar që të reagojnë në mënyrë që të nalejohën investimet kapitale për shkak se jo vetëm për punët që duham t'i kryen, por kjo ju ndihmon kompanive ndërtimore të qarkullojnë. Pra ato janë të interesuar atë punojnë, njerëzit janë të interesuar që të kenë një pak dhe nuk ka kur farë arsye pandemike, po e thëmë, që ndërtimi rrugëve të ndalohet, sepse do ketë distancë në punëtor. Fokusi jonë është që të përfundojmë projektet që na kanë betë për i vitit kaluar. Pra i kemi rreth 24 milion euro, cilat i kemi në bartje dhe duam t'i shpenzojmë. Ato janë prej rrugëve të cilat ju i përmendin, ka investime të shumta në Dardani, ka investime në Pejton, ka investime në rrugën Karl Gega, rruga e Dubrovnikut, ka investime në përfshatra, ka ndrim të kanalizimit në pjesë të madhe të qytetit, dhe pastaj po fillojmë nga dalë me prokurim, i kemi vendosë njëftimet për prokurim, të projekteve të si vjeqët. Por ato do t'jenë me prioritizim, për shkak se presë që do t'ketë rënje të tyrave, dhe nuk do të mund t'i realizojmë, dhe po ashtu presë që një pjesë të fondeve t'i ndajmë për këtë grantin për biznese. Pra ndaj do të shkojmë me projekte më të mëdha, do të fillojmë tregun e qytetit të ri, do të fillojmë intervenimin në rrugën Akim Ramadani, do të fillojmë në parkingun në toksor të fakultetit filologjik, pra po fillojmë me këto projekte sepse po e them nuk guxojmë të ndalemi tash, do të shpenzojmë sa më shumë para. Unë po shpresoj që shumë shpejt filloj me vendosjen e stacioneve të autobusit, të cilat tashmë mostra është gati e finalizume, do t'jenë bukra, të mira, të reja, dhe pra ideja është mos të ndalemi asnjëherë, duhet të qarkullojmë sa më shumë. Kryetari përmende projektet kapitale, unë e kam pa në është hapur në fakt për salën koncertale. Ka mundësi që të bëhet si vjet? Shifni, ato janë njoftime për prokurim, pra çdo projekt që është në buxhet sot vendoset në njoftim për prokurim. Pa marrë parasysh se a do të bëhet a nuk bëhet, për shkak se ligji prokurimit që kërkon që të njoftohen kompanitë që të bëhen gati se kjo mund të vijë. Ta shumë gjana po ndryshojnë, kanë ndryshuar, disa gjana janë, kanë bëjnë edhe me donacione, salën koncertale, unë besoj dhe shpresoj që do ta bëjmë në bashkëpunim me Komisionin Evropian, por edhe në Komisionin Evropian ndryshojnë gjanat, prioriteti është Covidi, prandaj do të shohim si po na shkon, ne nuk kemi hekur asnjë projekt deri më tani nga prokurimi apo nga planifikimi, por si shkoj njavët, do t'jenë të detyruar të marim vendime për prioritizim. Cilat janë prioritetet, 1, 2, 3, në mënyrë që t'i përfundojmë sa më shumë projekte që është e mundshme.
Kryetar, kam edhe një pyetje të fundit, nëse mund na përgjigjeni. Ish drejtori i shëndetësisë në komunën e Prishtinës, zotri Arben Vitia, që tashmë është ministër në detyr i shëndetësisë, po ashtu kemi edhe ushtruesin e detyrës në Ministrinë e Punëve të Brendshme, zotri Xhelal Sveçla, ai ka qenë drejtori i inspeksionit. Na thuani si po u duket menaxhimi tani i kësaj situate nga dy ish drejtorët? Shifun e mas shumë të kontakt në fakt edhe kontaktin e vetëm prej qeveri se kam me Arben. Për shkak se na lidhin tash këto temat të cilat do të intervenimit të shpejt, unë me Arbenin kam punu bashk një kohë të gjatë dhe besoj se bukurmi e njihemi në mes vetë dhe besoj që dim se qka mund të sjell njëri, qka mund të sjell tjetëri në tavolinë, kështu që bashkëpunimi ka qenë besoj në nivel, koordinimi ka qenë në nivel dhe ju kemi dhënë shembull edhe të tjerëve se pengesat politike, mosmarrëveshjet politike nuk do të jenë temë në ditë të sotme. Jemi në bazat ditore në telefon me ministrin Vitia, me ministrin Sveçla nuk kam pas kurfar komunikimi, ndoshta është edhe natyra e njerëzve, ndoshta ka të bëjë me gjëra tjera, por po e them që për mua është e qartë, nuk ka parti, nuk ka subjekt politik, ka njerëz profesionist dhe ka institucion. Për mu, qeveria është institucion, për mu, ministrat janë institucion, si që jam edhe unë kryetarë komune dhe ne jemi institucion, dhe komunikimin e kemi pas në nivel shumë profesional, po e them edhe njëherë duke diskutu për prioritetet dhe gjonat të cilat duhet t'i bëjmë. Në që se kemi pas mos pajtime, jemi siguru që ato mos pajtime mos me i drejtu tek qytetarët, por që çdo mos pajtim ta zgjidhim vet, apo të jemi me një zë karshi qytetarëve të Prishtinës po flas. Nuk ka kohë për përfitime politike tash, nuk ka kohë që të shfrytëzohet situata, do të kemi shumë kohë pas Covidit që ta vlerësojmë njëri tjetrin, do të ketë debate, do të diskutohen e krejt këto çështje. Sot është prioritet Covidi, shëndetësor, ekonomik, këto dy çështje duhet të fokusohemi të gjithë. Mas kësaj, besoj që do të ketë mjaftu shumë analiza për politike, për subjektet politike. Kryetar, e thamë më herët që duhet, e thate dhe ju që duhet urgjentisht intervenim, sidomos në ekonomi, por tani situata aktuale politike në nivelin qendror veç po dihet, po kërkohet që të krijohet një qeveri e re. Tani na thuaj cili do të ishte apeli juaj, me qenë se qytetarët janë në këtë mes, kanë edhe pandeminë me cilën po përballen, pastaj edhe kjo situata politike. Partitë politike, apelet e mia nuk po i dëgjoj. Pra, sa i përket politikës, gjona tjera, kur kemi thënë diçka, zakonisht jena për cilë pas një ditë ose dy, si komunë, pra çdo gjë që kemi kërku ne, ose kemi bërë si komunë është për cilë, por sa i përket subjekteve politike është e qartë që nuk e di çka ka në mend, nuk po du me marë anë, nuk po them ky ka faj, ai ka faj, por ne kemi nevojë për një qeveri funksionale. Ka që është sa i përket asaj që ka me ndojonë. Qeveri funksionale që kur të thirim si komunë, qeveria me qenë gjendje me reagu shpejt dhe me pasë në mbështetjen politike që të reagoj shpejt. Kjo, po e them edhe njëherë e thashtë disa herë në disa studio, Amerika me 300 milion banor, me një situatë polarizume, jashtëzakonisht shumë vit zgjedhor, Trumpi në njërën anë, demokratët në anën tjetër, kur ke puna për virus, ulen bashkë dhe asë një vot kundër në Kongres dhe Senat për pakon ekonomike. 2 trilion dolar u aprovuan, sepse janë ullë, kanë negociu një avdet, do më thonë, republikanët kanë kërku disa gjana, demokratët kanë kërku disa gjana, nuk i kanë arritë, asë njona 100% asaj që ka kanë kërku, por kompromisi i ka bëhet që të dalin me 20 të qytetarët dhe thonë që ku janë 2 trilion. Kjo është dëmës dëshme në Kosovë. Unë e kam thënë shumë shpesh, dinë edhe Bedri Hamza diçka, dinë edhe Abdullah Hoti diçka, dinë edhe Dardan Sejdiu diçka, dinë edhe Besnik Bislimi diçka. Pse është problem që të ulemi qoftë edhe kundërshtar politik për të diskutu dhe për të thënë kjo është ideja ime, unë mendoj se kështu duhet t'ja bëjmë dhe mos t'ashohim nga syzet
e partive politike ku mendojmë se nëse jam opozit duhet ta shes qeverin keq, ndërsa qeveria të frigohet nga çdo propozimi opozitës me një paranojë se mos po dojnë me sabotu apo minu. Pra, duhet me ullë bashkë me armen i pako ekonomike, ta kemi një mledhet ku vendet ku i qojnë dur të gjithë dhe pojnë po, aprovimi plot për këtë qështje, sepse kjo nevojitet për qytetare. Kryetari, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit Ardresh edhe njëherë, përshëndetje për gjithë shikuesit e Ju Flet Prishtina, si kryetari ju them, mos u brengosni shumë, jemi afër që ta kalojmë këtë sfidë, do ta kalojmë së bashku, këtu jemi të gjithë, komuna është pronë juaj, dhe besoj që shumë shpejt do t'i kthehemi asaj gjallënisë së Prishtinës që jemi mësuar. Ju faleminderit shumë. Tani miq të dashur, ju ftoj të ndiqni rubrikën Ecë nëpër Prishtinë. Të dashur, sonte do të pasqyrojmë gjithë kryeqytetin se si duket gjatë këtyre masave të rrepta që i kanë ndërmarrë qeveria e Kosovës, e Republikës së Kosovës për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Aktualisht jemi në sheshin Nën Tereza në kryeqytet dhe ky shesh, në fakt në këtë shesh, po vërehet që nuk ka asnjë njeri. Janë vetëm policët të cilët po kujdesin që gjithçka të shkojnë barë, pra që asnjë qytetar mos të shkeli rregullat dhe mos të kaloj shiritin të cilin e kanë vendosur për të mos lejuar qytetarët që të kalojnë në përshesh. Besoj që arritë të ashini që edhe rrugët janë të zbrazura. Tani është e premte, e premte në mbrëmje dhe ora është 21, pra 9, në një kohë të zakonshme, kur nuk e kishim pandemin, qytetit të premteve, sidomos këto sheshe, ishin të mbushura me qytetarë dhe një pjesë e madhe të tyre ishin të rinjt. Në një të premte të zakonshme, kjo rrugë, pra rruga Recep Luci në kryeqytet ku ne jemi tani, do të gungjonte nga qytetarët nga të rinjt këtu, të cilët dalin çdo të premte natën në lokale të ndryshme që tani besoj që mund ta shihni, nuk ka asnjë njeri dhe atmosfera është shumë e zënt. Askush nuk po qarkullon këtu tani dhe gjitha lokalet janë mbyllë. Tryshën nga qendra, nga sheshet e kryeqytetit, të pestat, dhe nga rruga Recep Luci që ishim më parë, dhe nga lagja kodra e trimave në kryeqytet, tani jemi në rrugën B, në lagjën ofër lagjit mas dini në kryeqytet dhe besoj që po mund ju të shini që këtu ndryshe nga atje ka pak qarkullim të qytetarve, pam një me biciklet, tani janë edhe dy të tjerë që janë pas kameramanit dhe ata do t'i pyesim nëse arrim të marim përgjigje se pse kanë dalë tash natën vorë, në orash dikund 22 e së premtes. Ja, ku i kemi dy qytetarët, nuk i di nëse vleroni mund ta pëndrojnë në rrugën. Mirë mrama! Së kemë mirë mrama heq. Pse keni dalë? Jemi dalë në dojnë me shetit. Jemi ka lypi me ta pa komë. Mirë mrama, zonja! Pse keni dalë? Sporrijet, a? A dini që është rrezik?
Faleminderit. Tani, besoj që po mund ta shihni të gjitha lokalet përgjatë rrugës B, të cilat gjenden përgjatë rrugës B janë të mbyllura. Vetëm drita ti ka lëndes. Këtu është më dritë. Ka dhe pak qarkullim të veturave, fare pak dhe gjithsesi kemi edhe një makinë, një patrull të policisë që po kujdeset që gjithçka të shkojë mirë. Të nderuar zonja dhe zotrin, kaq kishim përgatitur për këtë edicion të emisionit Ju Flet Prishtina dhe mos harroni se neve mund të na gjeni në YouTube duke kërkuar Ju Flet Prishtina, po me këtë emër na gjeni edhe në rrjetin social Facebook. Po ashtu na gjeni edhe në portalin klankosova.tv. Miru pafshim deri të shtunën e ardhshme.